Mishtër e Zedili, ju përshëndes përsëri, vazhdojmë të jemi sërish të bashku në hapësira tona këtu në emisionin ton të përditshëm. Tashmë jemi në minutazhin ton ligjor. Ju jeni mësuar që her pas here ne përqendrohemi mbi çështje të ndryshme për t'ju dhënë këshilla ligjore dhe sigurisht të biseda i bëjmë me avokatë të njohur. Sot jemi me avokatin Alban Duraj, i cili rikthehet pas emisionit të kaluar këtu për të biseduar për problemet të cilat na përkasin të gjithëve. Faleminderit që jeni këtu, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Mirë se na erdhe përsëri. Në fakt, në tematikën që trajtuam herën e kaluar, kishim në çështje kryesore në fokus administrimin e ambienteve të përbashkëta, çfarë ishin ambientet e përbashkëta, çfarë mund të kategorizojmë në ambientet e përbashkëta, të gjitha problematikat që hasën, dhe sigurisht patëm dhe telefonata në studio, ku shumë qytetar, duke u nisur nga problemet e jetës tyre të përditshme, na shfaqën problematikat të cilat ne u munduam t'ia shpjegonin për sa i përket mënyrës se si funksionon ligji. Ne do ta vazhdojmë përsëri këtë temë, pasi është diçka që nuk mund të zgjidhet dhe të konsumohet brenda një hapësire vetëm televizive apo jo. Patjetër, fillimisht ju falenderoj shumë që me mirëkuptimin tuaj ne arritëm që të trajtojmë të temë edhe në emisionin e sotshëm, pasi është një tematik mjaft interesante, mjaft aktuale dhe që shqetëson të gjithë komunitetin ku ne jetojmë. Kështu që ne sot do trajtojmë më me detaj organizimin e komunitetit në një ambient të përbashkët, organet e tyre, mënyra se si funksionojnë, të drejtat dhe detyrimet e të gjithë anëtarëve në këtë komunitet. Në këtë pjesë të përbashkët, sigurisht që të jetosh bashkarisht nuk është e lehtë, apo jo? Patjetër. Ka disa rregulla që duhen respektuar nga të gjithë. Aq më tepër edhe pas daljes ose pas miratimit nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë në prill të vitit 2009, lindi nevoja që ligji i cili u miratua për administrimin e ambienteve të përbashkëta, lidhi nevoja që të pasuroj ose të çonte ndryshime, përmirësime. Të lindin akte në ligjore të cilat rregullojnë më me detaje këto marrëdhënie, pra marrëdhëniet e bashkëpronarëve. Se ashtu quhen në fakt bashkëpronar, janë të tërë pronarët e një pjese të përbashkëta. Pasi janë pronarë të një ambienti i cili i përket të gjithë. E përdorin. E përdorin të gjithë. Më shumë se një familje, kështu që pa tjetër, dhe në vitin 2010, mos gaboj, unë doja që të jem pak i sakt, në 16 qershor të vitit 2010, Këshilli i Ministrave ka miratuar një regulore, e cila regulon marrëdhëniet e anëtarëve të këtij komuniteti, pra të bashkëpronarëve. Mund ta sqarojmë pak, ta themi më me detaje për të ndihmuar shikuesit. Kjo regulore ka dalë në bazë të kodit civil, të ligjit në prillit të vitit 2009, për administrimin e ambienteve të përbashkëta. Kjo regulore regulon në mënyrë të detajuar marrëdhëniet që ka Asamblea e Përgjithshme, Kryesia, Kujdestari, dhe të gjitha organet e tjera, cilat janë palët e treta, i cili mund të jetë një administrator që mund të jetë person fizik ose person juridik. Atëherë le të kapim organin e parë, i cili është shumë i rëndësishëm dhe quhet Asamblea e Përgjithshme. Asamblea e Përgjithshme funksionon në rolin e një kuvendi ose në rolin e një parlamenti, ku të gjithë anëtarët, cilët kanë regjistruar pronën e tyre të përbashkët në organet e zyrës vendore të regjistrimit pasurive të palueshme, në vendin ku ndodhet bashkëpronësia e tyre, dhe ata kanë të drejtën e votës, kanë të drejtën për aq kuota, aq sipërfaqe sa ata kanë të përbashkëta, aq vota ata kanë, ose kanë të drejtë që të marrin pjesë në mbledhjet që zhvillon kjo asamble. Pra asamblea vota është e barazvlefshme me sasinë ose kuota, me kuotën që ata i përkasin në bazë të sipërfaqes përkasit, përdorimit, po. Ata, do të thonë, janë kjo funksionon më tepër si kuotat e një shoqërie tregtare. Pra në bazë të kapitalit mund ta marrim 100% që është kapitali maksimal. Një bashkëpronar mund të ketë ta zëm 2%. Pra i ka 2 vota, kurse një bashkëpronar tjetër ka 1% ose ka një vot. Do të thonë në bazë më e kuptueshme. Sepse një bashkëpronar mund të ketë zëm 2 apartamente nga 10 metra katror që i takon
për minimalisht për apartament, po. Për ambientet përbashkëta i thon 20 metra katror. Kështu që këtu mund të ketë, e zëm, dy kota. Ta marrim më temi më të qartë. E kjo besoj ka qenë thjesht si formë shpjegimi për ta kuptuar shikuesit ta. Mbledhja e asamblesë së përgjithshme është organi kryesor, vendimarës, pra asamblea, nga kjo asamble e përgjithshme, varen edhe organet e tjera, që është kryesia, është edhe kujdestari, të cilin e prodhon ose e lind kjo asamble e përgjithshme. Asamblea e përgjithshme zhvillon mbledhjet të paktën me 2 të tretat e antarve, pra në qovë se nuk janë 2 të tretat e antarve, asamblea përgjithshme nuk funksionon. Nuk merr asnjë nisëm, asnjë vendimarrje, nuk nënshkruan ose më saktë nuk miraton buxhetin dhe nuk bën asnjë gjë në lidhje me kompetencat që ajo ka. Kështu që me mbledhjen e 2 të tretave të antarëve të asamblesë bëhet miratimi i kryesisë. Pra është nevojshme 2 të tretat, nuk ka nevojë që të organizohet. Duhet të jenë të paktën 2 të tretat. Pasaj votohet kryesia, e cila mund të ketë të paktën 3 antar, pra kryesia në përfaqësimin e asamblesë me palët e treta, është përfaqësohet asamblea tani nuk përfaqësohet vetë, se nuk mund të shkojnë të gjithë bashkëpunarët ta zëm për të bërë një kontratë me një administrator, me një end tjetër ose varet nga nevoja që ka komuniteti, që ka. Pra delegon kompetencat e saj asamblea tek kryesia ose tek antarët e kryesisë, të cilët tani janë në rolin e qeverisë. Është si puna e deputetëve që janë përfaqësues të një zone. Përfaqësues të një zone, ata i delegojnë shumica e parlamentit, i delegojnë qeverisë dhe qeveria tani merret me gjitha problemet që ka komuniteti ose që ka qytetarët. Qytetarët, po. Kështu që për çdo problem asamblea, kjo përfaqësi është i përfaqëson. Po, i përfaqëson kryesia. Po, deri tani Alban shpjegua mënyrën se si funksionon rregulloria dhe asambleja që delegon përfaqësim për kace për probleme të caktuara apo jo. Po. Delegimi i kompetencave, siç e tham, bëhet tek kryesia, e cila është të paktën 3 antar, të paktën 3 antar duhet të jenë antar të kryesisë dhe ata kanë të drejtë që vendimet që merr asamblea ti ekzekutojnë. Marim një rast konkret, në qovë se asamblea vendos që të nëshkruaj një kontrat bashkëpunar të ambientit, ku të cilët këta janë pjestar, të nëshkruaj kontrat me X shoqëri e cila merret me administrimin e ambienteve të përbashkëta. Pra me autorizimin që i bën asamblea, kryesia është e detyruar që të nëshkruaj këtë kontrat. Pra kryesia nuk mund të veproj dot me vendimarjen, pa vendimarjen e asamblesë. Po, po. Përveç se mund të ketë elementë të cilët janë shumë të vogël, si për shembull blerja e detergjentëve, blerja e llampave, blerja e tubacioneve, blerja e problemeve të tjera, të cilat nuk mund të mbledhet asamblea për probleme shumë të vogla, po për probleme madhore është e detyruar që asamblea të mblidhet dhe të diskutojë dhe të përfaqësojë. Kryesia të zbatojë atë vendimarrje që ka marrë asamblea. Asamblea mund të psojë ndryshime në kohë? Asamblea mund të psojë ndryshime sepse mund ta zëm një antar i cili është antar i asamblesë mund të shesë apartamentin. Ndrojë pronësia. Ndrojë pronësia, automatikisht do përfaqësohet me personin i cili ka bler apartamentin me aq kuota sa ai ai disponon. Kështu që mund të ndodhi që një element shumë i rëndësishëm nga të drejta që ka asamblea e përgjithshme është miratimi i buxhetit. Po. Pra buxheti është buxhet një vjeçar. Pra asamblea e gjykon, e shikon të nevojshme, bën një preventiv me aq eksperiencë ose me aq mundësi sa ata kanë. Në fakt duhet dhe mëra është në një antar i asamblesë të ketë njohuri ekonomike, kjo do ishte. Patjetër. Ligji ose më saktë rregulloria përcakton që mund të thërritet edhe një ekspert i jashtëm, i cili ka njohuri për çështjet ekonomike dhe të bëjë një preventiv të saktë se sa mund të shpenzojnë të nevojave vjetore. Po, nevojave vjetore, pasi buxheti është shumë i rëndësishëm në organizimin, në mirë funksionimin e ambienteve të përbashkëta, të cilat i takojnë antarëve të asamblesë.
Kështu që me miratimin e buxhetit, i lind nevoja kryesisht që të lidhë kontratë me një administrator i cili mund të jetë person fizik ose person juridik kur kemi rasin e shoqërive. Ju thatë që sigurisht që përveç kodit ka edhe akte në ligjore, përveç ligjit ka edhe akte në ligjore të cilat mund të kenë më të detajuara të gjitha këto gjëra që ne po diskutojmë. Mund të bëjmë një sqarim për sa i përket këtij aspekti, për kësaj pjese? Patjetër, aktet në ligjore është rregulloria që ne po e trajtojmë. Është edhe një kontratë tip e cila është miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave dhe të gjitha kontratat duhet të bëhen në bazë të kësaj kontrate që është miratuar. Është si kontratë bazë, letë. Është kontratë bazë. Dhe nuk mund të ketë devijime apo anashkalime sipas dëshirës së bashkëpronarëve. Në qoftë se ata duan që ambienti i tyre i përbashkët të administrohet në mënyrë funksionale, në mënyrë të rregullt dhe gjërat të funksionojnë sa më mirë, atëherë duhet që ata ti përmbajnë pik për pik ligjit dhe akteve të tjera në ligjore, që ne po i trajtojmë. Mund të detajojmë pak më tepër se çfarë ka në përmbajtje kjo kontratë? Duke qenë se është e përcaktuar me vendim të Këshillit të Ministrave dhe është diçka që nuk mund të lëvizet prej saj. Patjetër, ne kontratën e kemi këtu. Ajo përcakton Këshilli i Ministrave me vendimin numër 1011 datë 10/10/2010 ka miratuar formatin tip të kontratës së bashkëpunësisë. Pra ajo kontrata ka palët, pala e cila përfaqësohet në rastin konkret nga kryesia, pra kryesia përfaqëson asamblenë e përgjithshme, ka shoqërinë ose ose administratorin i cili mund të jetë person fizik. Pra varet se si është zgjedhur pjesa e menaxhimit. Të drejtat dhe detyrimet. Njëkohësisht ajo përcakton në mënyrë të detajuar se çfarë detyre ka ky administrator. Pra që tek rregullimet e që të gjërat më minimale, gjërat më minimale i përcakton në mënyrë të detajuar. Në mënyrë që kur të vijë problemi që të dyja palët të kenë kontradikta apo konflikt, të cilat mund të lindin nga kryerja e detyrës nga ana e administratorit, atëherë kjo kontratë mund të kërkohet apo mund të goditet nga njëra ose tjetra palë në gjykatë. Pra në bazë të kësaj kontrate, vendosen në mënyrë të detajuar të drejta dhe detyrimeve të dyja palëve. Pra në rastin konkret, të administratorit dhe të përfaqësuesve apo të bashkëpronarëve të ambienteve të përbashkëta. Pra, mesa po kuptojë, mënyra më e mirë se si mund të funksionojë administrimi i ambienteve të përbashkëta është në bazë të ligjit dhe të kësaj kontrate që ne e sqaruam. Sigurisht që qytetarët duke mos pasur të gjithë informacionin e nevojshëm, më pas, duke mos qenë pjesë e kësaj asambleje dhe duke mos firmosur këtë kontratë dhe regjistrimin e ambienteve të përbashkëta, e kanë më të vështirë të denoncojnë dhe personat të cilët mund të bëjnë shkelje të caktuara, siç na ndodhi me telefonuesit e erës së kaluar, e kanë vështirë të ndjekin nga ana ligjore për të marrë masa ose për të psuar sanksione në lidhje me mos funksionimin. Ky legjislacion ose ky kuadër ligjor, në qoftë se do zbatohet në mënyrë të përpikt, gjërat do funksionojnë shumë më mirë, problemet do jenë më të shërshuara dhe më të qartësuara, sepse marrëdhëniet të cilat janë rregulluar deri tani kanë qenë në bazë të moralit ose në bazë të marrëveshjes së fjalës mes një administratori i caktuar në mënyrë shumë rastësishme ose shumë sporadike ose jo në formën që ne spjeguam. Jo në formën që ne që kërkon ligji apo që duhet bërë realisht. Ka ardhur koha që edhe kjo marrëdhënie të rregullohet në bazë të kuadrit ligjor që ne kemi, në mënyrë që ky mirë administrim të jetë sa më i suksesshëm, të përmirësohet cilësia e jetës së të gjithëve, së bashkëpronarëve. Njëkohësisht, kjo është dhe në të mirën e personit i cili ka në administrim këtë ambient të përbashkët. Kjo mund të jetë edhe shoqëri. Një shoqëri mund të ketë 4, 5 apo 6
6 pallate. Në mbikëqyrje. Nëse ka 6 pallate, atëherë do funksionojnë punsojnë... shoqëritë këtu tek ne apo është ndëherët për të? Është shumë merët, biles ka filluar edhe licencimi dhe regjistrimi i shoqërive. Unë mund të them që kjo është një biznes në vendet, me perspektiv. Në vendet perëndimore është shumë i zhvilluar, biles është një nga bizneset më fitimprurëse. Këtu tek ne s'ka nisur ende mirë. Patjetër është shumë merët, por mendoj që është një biznes i cili ka të ardhme. Për pak vite besoj që do punsojnë shumë njerëz dhe do zgjidhen problemet e cila është gjë kryesore. Pra është një aspekt shumë pozitiv. Një pyetje tjetër kisha për sa i përket ambienteve të përbashkëta dhe bashkëpronarëve. Po në rastin që kemi banorë që marrin shtëpi me qira. Si funksionon kjo pjesë? Në qoftë se ne kemi... Edhe pse shtëpia ka një pronar, po, edhe... por është ai qiramarsi po, që është në kryen në funksionin e jetës së përditshme, le të themi. Atëherë qiramarsi nuk ka detyrimin ose të drejtën për të marrë pjesë në mbledhjet e asamblesë. Ai që ka të drejtën për të marrë pjesë në këto mbledhje është pronari e ambientit apo pronari i apartamentit i pronës, po. Por personi i cili ka marrë në përdorim në rastin konkret qiramarsi, është i detyruar që të paguaj detyrimin në cili ka vendosur asamblea. Pra, kështu funksionon. Kështu funksionon, është i detyruar që atë kuota apo ato pagesë që ka vendosur kjo asamble, qiramarsi është i detyruar që ta paguaj. Në rregull. Mirë, unë besoj që të sot dha mjaftueshëm sqarime për sa i përket mënyrës së mirë funksionimit në ambientet e përbashkëta. Unë ju falenderoj, do të shihemi përsëri në javë të ardhme. Faleminderit, besoj do të kemi edhe tema të tjera me mjaft interes për publikun. Patjetër. Faleminderit, mirë se të vini. Ndërkohë, dhe unë miq ju falenderoj që na ndoqët në këtë hapësirë me avokatin ton Alban Duraj, ku folëm për administrimin e ambienteve të përbashkëta.